kam përcjell disa seriale për futbollin në Serbi dhe mm-hmm. nuk është as pak i pastër. Si duket futbolli i Kosovës aktualisht si lig, nëse e përcjell dhe si kombëtare. Drejt me tregu që e përcjell në për këto tabelat, se me këqyra as për këqyra në Serbi nuk këqyri futbol, as këto nuk këqyri futbol. Po, për lojtar që vetëm njeni, to sigur që e në gjojnë të tonë, nga Altsaj kur kam qenë, ajo i ka pas 16 vetë, Tugaj Kerimollu, 38 vetë e kalon në Angli ka lytë. Në Bolton. Tugaj, po. Po. E, jo më në Bolton, po kitë... Blackburn. Jo, kaltet e të dvarë dhe i kanë... Blackburn. Blackburn Rovers. Blackburn ka lytë, po Blackburn Rovers. E, ajo është diamanti jam. Edhe vetë në Turqi ka pas reportajën jetore që e kam pas bo. Unë kam pësu, Gjevatabim kam pësu futbol, për këtë të sen që e kom bo, Gjevat Prekazim i ka jam, krejt. Si 16 qar ka qenë nga asaj, që është me neve, rikim pas sërviti me mu, edhe me Tanju Çolak, e më vetë kejmë i kalëzëshet të tonë e të, edhe së pari herë, për tim par, unë e kom shti, të dervallë, se dervallë më ka do është për gjësten vetëke. Kishe me shku në Trabzon me lytë, atë e me lytë shumë zoru ku. Shumë. E kem pas problem për një stopere, sa qa me bëhë, thësh, tu, thësh, a i mundët me lytë, qka dush, edhe qa shtu ku. Qa ty ja ka fillu, më kur së dojnë. Edhe karjerën jashtë zakonisht ma dhe ka po. Një ndërlojtar një histori ma i mirë në Turqi. Qa jashtë. Si kombëtarja e Kosovës, a ke mujtë me përcjellë që është dokët, aktualisht? Drejt me tërgun... A kemi farë... I më ydi që thotë popëllë dhe potencial... Unë në drejt me tërgun ligës... Ja, ligës e kënë këqyrë, por e përcjellën disë harë e kënë këqyrë. Qa, në fund, vjetë Rashid Samiloti ka qenë nga ata së rajtë. A përshë? Por mu, letari maj mirë u kënë nga ata së rajtë. Icardi, okej, Icardi, për golla, Macina për golla, që ashtu? Po ati duhet, që shki jep ata gollaj, duhet të tërkush. Mi bo punë të kretë, po Miloti ka lujt, sone e moj men, kur ka lujt Werder Bremen, to në shkojnë Norwich, edhe ati këmë që i disa luj, kur e kam pru nga asaj se treneri, Okani, shumë e këtë është. Edhe këti ka bo me pru nga asaj, edhe prunë po për një vjetë. Qira, që i thonjë tërqelit. On lonë. Qira, e. Bëritisha, po. Po. E prune lujti, jonë knasht të i këqyrë. E shka ndodhe si pas me dimit të në... Pa jo këthy, se u do të më këthy, zdi që ka u bohe, që situatën e din që jam ka ndodhe, që vlanë fatosin e pata e hupa, e kur gjohit që vetë, ku zdi, ku dykush më tregoj që u shku më Beşiktaş. Edhe kur rëndën për... Gjatë ditë ku ke dhe ti, zidë kush më tregoj, ka në nëshkru për Beşiktaşin. Se e dishtë në tregoj shë shokët për Turqi që Norici ka lyp 7 miliona, 6 lyp e ndi. Jo këta ka ndosh me zbriqët. Numër, ku e pap, a i vetë ka ndosh me metë nga dhe saraj. E gjeti edhe vetën e të e kretën. I hatashëm. Unë më konë trener, i kardin edhe të e kshalon tjerë në të shesë nësë më të resën. Qa është lojtari mirë? Lidhjet e juja me Galatasarajnë janë të fuqeshme dhe sot e kësa e dita, po jo? Po. Jo, po, në Turqi ndryshë është. Turqë dëvlerësojnë, dojnë, kur s'ta hupin, edhe gjithmonë presin që shtu. Pa marë për asoj që kom lytu në Galatasaraj. Tifozët e Fenerbahçit, Beşiktaşit, Trabzonit, të tonë mu mdojnë. Gjithmonë më ka ndashtë edhe mdojnë. Në kur asë një lojë mu, diçka se më ka ndodhë kështë. Hiq, kur, i vetë militari më konë, më ka ndodhështë. Si e shë Gjevat Prekazi futbolin në aspektin global, sot? Qka po ndodhë, gjitha këto që po ndodhën? Si do mos kë impakti i kësaj sezone transferimet në Arabinë Saudite?
drejt me tregu, kur ke kampionati botror, lojën finale, para lojës finale jem shku në Beograd, në ambasadën e Argentinës. Si tifos, mi lyp, me ambasador, me fojë, mi thonë, amen, do flamura, plat për dupe juve. Po, pak, von shkova, e një grup aty punajke, tha vallaj, thasht ambasadori në kokë këtu, po thasht do flamurat mëdhaj, tha skem. E kishën vidot vogla qështu, e i mora qika që. Tu ku vende ku po shkere shrove që njove, thasht, tonve ju kom jep për Argentinën. Se për mu, futbol i ka vdek. Ska më asë i futbol, në Argentinë ka hala, se Argentinë të lujnë. Premier Ligën e normal e këqyri gjithë, Ligën e Spanjës e këqyri, Turqis, Hollandës, Gjerman. Po, por Argentina që e diskutu me dhe... Argentina është për mu futbolit... E ndë kam beta e... Me këqyri lojë, mu knasht diqka, me po do po teza, do të senet mirë.